Mirëmëngjes, miq. Siç e shikoni, sot kam një karrike, e cila do na duhet për ushtrimet. Mund t'ju sugjeroj të përdorni ose kulltukun, një karrike pak më të shkurtër, meqense do jetë hera e parë që ju do e provoni një ushtrim. Për momentin nuk na duhet. Kështu që sigurohemi që ta kemi aty, të kemi edhe tapetin dhe bëhemi gati që të fillojmë me ushtrimet, fillojmë pak me nxemjen. Ana tjetër. Para. Mbrapa. Okej, siguroni që të keni ngrënë mirë. Paktën së mos mëngjesin, sepse ju duhet që të nisni një ditë me shumë energji. Së mos ju që bëni stërvitje mëngjes bashkë me mua. Majtas djathës. Okej. Okej, që të sojmi, para. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej, para. Zesim kofshën brapa. Okej, duart i mbajmë këtu, ose këtu, ose drejt, ku të jeni ju më komod. Edhe, bëm pak squats. Avash, gjunjët janë jashtë, pjepi. Mundohemi që të bëjmë 10-15, kush mundet të bëjmë dhe 20, me 3 sete përsëritje, bëjmë një nxemje të mirë. Unë i barova të mijat, kështu që kalojmë pak tek ushtrimi radhës, ky është pak më i ngarkuar, kështu që e bëjmë me kujdes dhe mundohemi që mos dëmtohemi, të jemi komplet të vëmendshëm kur kryejmë ushtrimin. Jemi në pozicionin squat, vetëm se kur do ngrihemi lart, do e bëjmë me kërcim. Jemi këto. Kryem lartë. 4, 5, 6. Mund të shikoni edhe në profil. Shpina është drejtë. Kërcim lartë. Okej. Qetësohemi. Mbushim me frymë. Të kemi 3 herë nga 10 përsëritje. Okej, bëjmë gati, kalojmë tek ushtrimi radhës. Kalojmë tek tapeti. Do ngrohim pak pjesën e gluteve. Në pozicionin që jemi, mbledhim këmbën. Kemi 90 gradë dhe do mundohemi të shtymë lart. Ktu. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, shumë mirë, 9, 10, mbajmë pak lartë, mbushim me frymë, qetësohemi, bëmi gati të kalojmë tek ana tjetër, 3, 2, fillo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, qëndrojmë pak lartë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, okej, qëtësojmë, mbushim me frymë, kalojmë tek ushtrimi radhës. Tani, kryem pak hapsirë, këtë që e të sumë squat, majat janë më të hapura se zakonisht, do ulemi drejt posh, do kapim komplet muskujt e brëndshëm, mbra pa kofshë edhe para, okej? Pozicionojmë duart në këtë pozicion, që edhe të orientojmë pak me teknikën e ushtrimit dhe të mbajmë shpinën drejt, si që jemi këtu, shtymë lartë. 1. Nuk i drejtojmë plotësisht gjunjët,
2, bëjmë pak të kontraktuar, 3, ok, 4, 5, mbushim me frymë, 6, 7, 8, 9, ok, qetësohemi, shplodhim pak edhe këmbët dhe kalojmë tek ushtrimi i tretë, është pak më i lodhshëm, është ushtrimi me karrike, siç e thash, dhe aktivizohet një muskul më shumë se tjetri, është i vetmi që kontraktohet. Kemi bëjmë dhe me ekuilibrin, kështu që përqendrohemi në maksimum, shikojmë pak teknikën dhe mundohemi ta demonstrojmë ta kryejmë sa më saktë. Atëherë, vendosim këmbën mbrapa. Si që thashtë më përdor një vënd pak më të shkurëtër. Maja të gjisërinjve që ndrojnë para. Si që jemi këtu, ulemi poshtë dhe ngrimi lartë. 1, 2, 3, poshtë vim në 10 gradë. 4, jepi. 1. Okej. E njëta gjë dhe për këmbën tjetër. Atëherë, do t'ju shpjegoj pak procedurën që do kryejmë me të treja ushtrimet. Vazhdojmë me ushtrimin e parë që kishim. Kalojmë tek ushtrimi në tapet dhe mbyllim me ushtrimin tek karrikja. Kto janë tre ushtrime që do bëjmë sot. Do mundohemi që të bëjmë 4 deri në 5 sete me gjitha. Kjo është si një cirkuit, do me thënë nuk mbarem setet me një ushtrim, por mbarem njërin, kalem të tjetri dhe mbyllim me të fundit. Të gjithë dhe përsërisim 4 deri në 5 herë varet nga niveli që jemi. Atëherë, to ishin ushtrimet për sot, unë do kalej pak në stretch, mundoni që dhe ju mos ta neglizhoni dhe të mbyllim një ushtrimet të gjitha me sukses. Faleminderit dhe bashkë që jemi herën tjetër. Mirë pafshim.